forcimi sundimit të ligjit, lufta ndaj korrupsionit, të gjitha këto, për këto i ka shtrirë dorën edhe opozitës, ku zoti Bardhi ka thënë se ne jemi të gatshëm sigurisht për të mirën e vendit t'ju bashkohemi, po zoti Basha e ka quajtur një retorik boshe. Si keni parë gjithë këtë nisëm? Këto fjali mund t'i thosh të Rama maksimumi një vit pasares në pushtet. T'i thosh, më thënë, kur jenë në fund mandatit tret. Është prap tali. Kujt po i thua? Qëse nuk ka funksionuar qeverisja, ku është përgjigjja jote? Qëse është korrupsioni në këtë pikë, sa çdo njëri, çdo dy ditë një zyrtar shkon edhe ose prangoset, ose është hetim, ose mund të thënë për fshehje pasuria, apo për shkelje të ligjit, apo shkelje në tendera, mund të thënë, i kujt është përgjigjësia? Pra, nuk mund të bësh ti një shtet individual ku ti dhe qytetari komunikonin, se kjo nuk kupton që kanë rënë institucionet. Ky lloj modeli i populizmit të zotit Rama, unë dhe populli, kërkon thjesht të imitoj atë që dikur thuaj në kohën e atij qoflargu, diktatur, që thoshte, domethënë, s'di gjë në veri se e kanë bërë këto të tjerët me kokën e vet. Çfarë do të nxjerrësh që ti po erdhën punët e ty ti zgjidh dhe të tjerët gabojnë? Kjo është pastaj të tallesh me institucionet. Edi si duket e gjithë kjo histori sikur në çdo nismë që kryeministri Rama merr apo kjo majorancë merr, duket si tallje, si një retorik boshe sekondare ajo sepse, që ka thënë zoti Basha. Pse e shohim gjithmonë kështu në këtë prizëm ne gjitha këto përpëlitje, përpjekje, dëshirë ndoshta, se mund të jetë edhe dëshirë mirë për si, realisht për si të mund të thuash ti që unë do bëj një reformë për korrupsionin pas, do të thonë 11 vitesh në pushtet. Kush të ndaloj ty në këto? Pse duhet ta bësh pas 11 vitesh? Në më thënë, si është e mundur, mjafton të rikthejmë alarmin që tha Dumani. Po pse, thot spikerisht në këtë ka rënë, në kohë që korupcioni është në ngritje, ne kemi zyrtarë që janë në tim korupcioni, nga doganat s'ka, nga tatimet s'ka, nga zyra antikorupcion në qeveri s'ka, pra ti ke, në më thënë, ke institucione hetimore brenda tatimeve, brenda doganave, ke antikorupcioni në qeveris, dhe janë zero denoncime. Zero denoncime. Qa presim ne që të dalit Dumani me dur në gjepa dhe ti kapi rrugës këto? Të korruptuarit. Në qofë se zoti Dumani thot që një pjesë e mirë oficerëve të lartë policisë janë lidhur me krimin, kush doja të dërgoj dokumentat Dumanit? Pra, kemi parasysh gjë. Deklarate forta janë fakte, zoti Dumani, që nuk kemi një mbështetje nga ana e policisë së shtetit. Nga ana e policisë, nga ana e institucioneve dhe ne, dhe prap, po bën këtë hap, dhe shqiptarët, po ta shikosh, në opinion, duan në fund të drejtësinë. Është vërtet, nuk e vendos peshorja, nuk e vendos drejtësia çështjen e demokracisë. Në fund fare ajo është për të evidentuar gabimet. Si duhet funksionojë një shtet nëse ka institucione drejtësie? Politika pastaj është ajo që duhet bëj, për shembull. Dhe ne pjesa tjetër që është përballë zotit Rama duhet jap shpresë. Cili? Zoti Basha, zoti Berisha, në shtëpia. Po shikoj. Cili zoti Basha që e ka provuar shumë mirë që s'ia ka dalë të mbaj partinë e tij. Gjithbashk, këto ose të bëjmë përgjigje dhe mund të largohen duke thënë që jemi pengesë, edhe për shembull se e di kush problemi që janë të njëjtë persona dhe nuk na sjellin asnjëherë asnjë gjë të re, e kupton, dhe shqiptarët janë kaq të demoralizuar dhe kaq të çorientuar nga gjithë kjo situatë sa nuk din kë të zgjedhin, ku t'i vënë gishtin. Unë jam se e kanë ndjekur këto ditë për shembull. Ka 100 mijë arsye që zoti Rama t'i jap llogari me këto skandale. Por për shembull, shkon opozita edhe proteston përballë Bashkisë Tiranës. Po, e kemi parë. Nis aty përfundon aty kjo protesta. Po, me gjithë drejtën e botës. Ktu ka Lironi Berishën. Tani, ku e ndihmon Lirimin e Berishës arrestimi i Veliet? Ma shpjegot. Ja ti ke shkuar me thënë arrestoni Veliet dhe shkarkon Veliet. E shkarkon Veliet. U liru Berisha po u shkarku Veliet? Se aty janë me bluza Lironi Berishën. Ndërkohë që protesta është për të arrestuar ose për të shkarkuar zotin Veliaj. Domethënë kjo protesta nuk është për qëllimin që është. Kjo është dhe gabim sepse zotin Veliaj e shkarkon Rama se kryetarin e bashkisë mund ta shkarkojë vetëm kryeministri. Pra ti duhet protestosh ka ai që e ka në dorë për ta firmosur. Jo më shku tek Veliaj i këtij. Domethënë, pra, gjithë këto ky qorsokak, apo mungesa e koherencës të zotit Bardhi për shkakun që nuk tha të vërtetën lidhur me amnistinë që do liroheshin mbi 100 persona të dënuar nga QKO-ja për korrupsion. Këto takime të cilët janë ende të pasbardhura lidhur me çfarë reformash ke bër. Domthonë nuk mund të bësh ti uljen me zotin Rama vetëm të të njohë rithemelimin si palë, domethënë të kënaqesh me kaq edhe të mjaftohesh. Kur e di që zoti Rama është tallur gjithë këto vite me çdo lloj marrëveshje. Në takimin e radhës do të flasim gjatë për këtë gjë. Faleminderit shumë për bisedën në studio. Çeknaisi.